Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Pse gënjen, plas Sheri Mesërikës dhe Meritonit live në premierën e filmit. Në premierën e filmit të ri ADN, Meriton Mjekiqi ka folur për herë të parë për takimin e tij me Rike Roçin pas një kohe të gjatë pa komunikim. Në një intervistë, moderatori zbuloi se takimi i tyre ka ndodhur krejt rastësisht. Pas një kohe që nuk kishim pasur kontakt, u takuam dhe folëm prap. U shpreh ai. Deklarata e Meritonit ka marrë vëmendje të menjëhershme në rrjetet sociale, ndërsa Rike Roçi reagoi me humor përmes një Insta story, duke u përgjigjur në mënyrën e saj karakteristike. Ndërkohë, Meritoni foli edhe për përfshirjen e tij në filmin ADN. Ai pranoi se në fillim kishte hezituar ta pranonte ftesën, por më pas vendosi të jetë pjesë e projektit. Erdhi ftesa, fillimisht nuk desha ta pranoj, por më pas e pranova. Pse gënjen? I shkruan në Rike. Një nga skenat që ka bërë më shumë bujë është ajo e puthjes me aktoren Eriola Doçi. Meritoni theksoi se gjithçka ishte pjesë e rolit dhe pjesë e natyrshme e skenarit. Filmi ADN ka mbledhur një kast të njohur emrash nga showbizi shqiptar dhe po pritet më shumë entuziazëm nga publiku, duke u cilësuar si një ndër projektet më premtuese të kinemas shqiptare për këtë vit.